Po jo pra të hetë ashtu, se s'jan... Ate e solën edhe gjysëm. Shife, është gjysëm. A, po, është e hapo. Dhe... Aty është e në futur që... Nu mă fănă pas ca de njete în alții, sigur anu. A kete një posht? A shte joti? Ja, kjo është e blerët. A kete një posht? Që e kujt ashti kë? E blerët, blerët që është. Kujt? Blero. Blero. Blero? Po. A mune me fut dy gjaketa në raftan se nuk më rrin to? Po mëre. Se nuk kam raft. Ashtë okej? Po mëre. Okej. Se po i fusën se api të poshtë nëse ashtë okej. Se nuk më rrin. Faleminderit. Ose çera pret, mi fati i kera, sa rrit më shumë ashtu. Faleminderit, vetëm se s'mund të mbrij për veti. S'ka gjë. Thank you. Shkën që shkën? Besa, s'pja fe bërë njështë? Gjana! Se kam problem fërë një lëdhe këtu, po t'jeshtë janë shumë të, si thoni, qataluar. Qataluar, po, qështu i thërë. A dhe me t'ni mu me qazanë?